Rjet nga një familie muzikantesh, edhe pse i rinë mosh, a shumë shpejt arriti të dëpërtojnë në skenën muzikore shqiptare. Së fundi po të ndonë të hyjë edhe në tregun Amerikan, sa po ka përfunduar edhe gjirimet e videoklipit më të ri të ti në Prishtin. Mirë po, kove të fundit, emri ti mbushi të gjitha portalet vendore. Se çka në të vërtet ka ndodhur dhe çka fshihet prapa krejt kësaj ngjarje, më së miri mund ta kuptojmë nga vetë këngëtari Seven Saraçi. Si ti dua buste tu, maje fjallën se po do e më të rano. Maje fjallën se ti dua buste tu. Muzika në familjen e tyre, ka sheku që qarkullon. A me të për të beqa, do të nuk porri pa ty, a mandu me Synaj Saraçi e Vera Uruçaj janë ndërkëngëtarët më të njohur të muzikës popullore në vendin tonë. E këtë traditë po e vazhdon edhe brezi i ri i familjes. Ndryshe nga prindrit, Seven Saraçi ka vendosur që kajen e tij muzikore ta kthej nga zhanri pop. I ri në mosh, por që muzika i vlon në gjak, karriera e tij muzikore ka kohë që ka filluar. Në moshën 9-vjeçare, ai fiton vendin e parë në piano, nuk shkoi edhe shumë gjatë, se veni filloi të merret me këndim, kështu edhe duke publikuar disa klipe. Kur ja kom ishë parë në herë me Gjizu, u kon para kom që e kom Gjizu njerë që më kon studio, që e kom Gjizu njerë njetë, u kon më shka. Ajo kon e para, përmënaj që e kom bo një kon kështu me mix mastering krejt. Fillim su kon se edhe e një shpesheva me ta kom përnu shumë shlirë edhe më ka kuptu edhe kështu su kon zarë. Se këtë vart edhe producenti me ka një të punu edhe që shkan puna. Po fillimin e kom pas mira, në startin e mira kam, veç stash veç me pun, në vazhdu. Edhe pse në moshë të re, ai vendosi të hyjë në një derë të panjohur për të, siç është skena muzikore. Mirë po për kraja dhe ndima e prindërve, ja bën disa gjëra më të lehta. Unë gjithë e kom këshirë babin tem edhe kur i ka ra violinës, kur ka bo koncerte, edhe ajo më ka inspiru edhe më janis muzikës. Kështu që ablin edhe më ka përpa shumë, edhe shto, më nëjë. Shumë në speru për i prindve se dhe ata e bërë njëjtën punë. Por, as Amerika nuk po tregohet e keqe sa i përket muzikës e ti. Përveç Kosovës, Seveni po synon edhe tregun Amerikan, kështu duke bashkëpunuar me disa producentë të njohur dhe shumë shpejt po pregaditet për lancimin e mixtape-it atje. Kohën së në këtën pas, i ri apo jo, të jesh pjesë e skenës muzikore. Skandali është një shenjë e cila nuk largohet asnjëherë. E aty zuri vend edhe Seveni, lidhja ti me këngëtaren Dafina Zeqiri, zgjoi kureshtin e shumë njerëzve, duke arritur në pikën që ata u përfolën për një marrëdhënie më shumë se miqësi. S'ka asnjë lidhje, she's not my girlfriend, po shumë jena friends, we're like best friends. Edhe shumë shoqe, I'm a close friend, shoqin gusht. Kur gjë tjetër, a bëdhën nashta që nga dole në për foto, kështo, pa nga të përqovë, një që të menu që nga lidhe, ja. This is just a friend. She's like a sister to me, so... Që kjo është, për për një një. Sa shumë të këndasht e den vet. Disa keq kuptime nuk bën dëm, se Veni ende vazhdon të jetë single në kërkim të vajzës së duhur, por muzika, pasioni për të, nuk po i japin edhe shumë hapësirë për të qeni fokusuar në jetën private. Ai është duke përgatitur albumin e parë në të cilin po punon që një kohë të gjatë. Jena hala të punu albumin, një në metë edhe një 2-3 kong, mi përfëndu, përnoj mas verës, dikur ka 7 ore, që atare me kryo albumin, që atare për mene me qitë albumin. E Vera Nxet do e prese Venin edhe me një projekt tjetër. Më shumë se 2 muaj, a i është duke punuar edhe në klipin më të ri, të cilin e ka gjiruar në Prishtin. Por jo gjithmonë për të mirë, emri Seven Saraçi zuri kryetitujt e media veroz. Skandali cili ndodhi ditë më parë, ishte rahja e ti nga disa persona.
E gjithë kjo ndodhi në një diskotekë të Prishtinës, ku Seveni kishte qelluar në një vend me një vajzë të panjohur për të. I gjithë problemi i mori hof, kur Seveni filloj të flirtoj me atë, ndërkohë që i dashur i saj ka qeni prani shumë aty. Kur gjeluzia nuk një kufi, ndodhe dhe rahja brutale. E kjo i rahis e Sevenit, i cili u ndëshkua për gjestin e bërë. Edhe pse këngëtari pranoj të flas me ne për këtë pun. Momentin e fundit, Seveni tërhoqi fjallën e ti dhe nuk u tregua i gatshëm për këtë prononcim. Por si pas disa burimeve, të dy palët kanë arritur një mirëkuptim dhe çdo gjë mes tyre tashmë është larë. We'll be right back.